Bile në një nga plenumet Enver Hoxha i mërzitur nga këto grupe që po zbulonte dhe ju tha atyre, i surdisi ata të sigurojnë, i tha: "Çka keni bo ju? S'keni zbuluar si grup. I ka zbuluar vetë. I ka zbuluar partia." I ka zbuluar partia, po. Këtë një nga këto plenumet i ka zbuluar partia. Çka? Do e zhvlerësoi. Absolutisht po. Absolutisht. Pra çka ishte? Ju jeni një levë. E kuptova. Këtu pastaj ka patur njerëz që kanë abuzuar me këtë detyrë, njerëz të cilët kanë abuzuar, ëh? Absolutisht mund të kenë kanë abuzuar, mund të kenë përdorur tortura. Përgjegjësia këtu është individuale. Dhe kjo është e keqe që këtu nuk u penalizua asnjë individualisht. Po pra, kjo është pyetja ime, a u po themi u dënua, u penalizua? Nuk ka pas, unë nuk di një rast që të jetë penalizuar, një që të thotë dikush që të thotë që shiko, mu filani më ka bo kështu, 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 dhe unë kam këto prova, ose kam këtë gjë, ose kam atë gjë. Bile, në do ta shpjegoj pak edhe nga ana juridike dhe nga ana e procedurës, gjithë, do më thënë, sigurimi përdorte edhe, ka përdorë edhe ato metodat, si që ka çdo shërbim, që sot i ka të shkruar në kod penal, në kodin e procedurës, do më thënë, përgjimet e gjitha. I ka përdorë, por në procedurën e kohës nuk lejohej që përgjimet të përdoreshin si provë. Nuk lejohet, nuk pranohet. Në atë kohë, Në atë kohë. Nuk lejohej. Nuk lejohej. Jo, sepse përgjimi quhej një nga format sekrete, dhe për ta përdorur përgjimin si provë mund të ishte një rast shumë i rrallë, mund të bëhet për fjalë për një agjenturë, për një gjë kështu, mund të ishte rast shumë i rrallë dhe mund të përdorej vetëm me miratim të ministrit brendshëm. Qartë. Ndërsa në raste tjera përgjimi ishte për të krijuar një bindje që po, Landi është armik i pushtetit popullor. Pra krijoi nëpërmjet kësaj krijoi bindje, ndërsa pjesa tjetër pastaj duhet i gjesh provat. Dhe kjo pastaj çoi në atë që mund të nxirreshin prova me dhunë dhe ka pasur raste edhe të Janë dënuar për shkak me presion. Pra janë marrë dëshmi nën presion. Tani, për ta mbyllur këtë kam tre pyetje që përgjigjen e dua shkurt, pastaj nëse është e vlefshme edhe mund të zgjerojeni. Një, nga studimet tuaja, sepse sigurisht që ju se keni arritur, ishte merit, se kjo ka debat, ishte merit e sigurimit shtetit apo tradhtia e Kim Filbit, dështimi i operacioneve të CIA në viteve 50? Shiko, mu më vjen me qesh në herë kur thonë që atë që ka bërë sigurimi e ka marrë nga Kim Filbi. Është prrallë. Jo, nuk e ka marrë, shiko, për të qenë të saktë ose të qartë më, do të thënë ishte shërbimi sekret rus, pra KGB, që këtu ishte, do të thënë, kishte terren dhe ajo pastaj ja jepte sigurimit. Kim Filbi nuk e dinte datën dhe orën kur do zbarkonin grupe diversioniste në malin e Mokrës. Atëherë ishte meritë e sigurimit? Absolutisht po. Edhe po ta shpjegoj unë. Kim Filbi ka dhënë informacione në nivel strategjik. Do më thonë, cilat ishin informacionet të nivelit lartë e Kim Filbit, që informacionet ishin që perëndimi po dërgon, po trajnon njerëz nga të arratisur do të hedhin në Shqipëri. Nga Ukraina, nga Shqipëria, nga kjo, qendrat janë këtu, këtu, këtu. Pra, në nivel strategjik. Kurse të sigurimi pastaj? Po, kurse kjo pastaj që u bë në Shqipëri për ta bile goditje, ju dha një goditje shumë e ashpër në atë kohë, sidomos këtyre që e ishin të lidhur edhe me inteligjencën amerikane, por edhe me inteligjencën angleze. Do të thotë je duke thënë që shërbimi sekret kishte të infiltruar absolutisht agjente vet në grupet që trajnoheshin në Gjermani? Absolutisht po. Kompania e famshme. Po, edhe kur vinin këta, qëllon dhe kape njëri, rekrutohej, ka qenë ka Sa ta ora data i binte nga parashutat, kape i gjallë. Kapeshin bile një një malet kur janë publikuar në malet e Skraparit të Korçës. Pra, dhe ai që kape i gjallë duhet transmetonte që ne po vazhdojmë, është gati kryengritja, po bëhet kështu, po bëhet ashtu, edhe Refiku ka thyer dorën. Vishin edhe 10 tjerë. Edhe këta kapeshin gjithë. Ah. Edhe kjo po, Hamit Maqani. Kjo është metoda e luftës së kohës. Jo, si më ka bërë përshtypje që, okej, dakor, e pranoj këtë, po si ka mundësi një inteligjencë kaq e lartë e oficerëve të sigurimit shqiptar? Nuk është, shiko, nuk është se ka qenë inteligjencë. Një pjesë e këtyre kanë qenë shkolluar në Bashkimin Sovjetik. Po se Tony Blair tha dy dështime ka CIA dhe shërbimi sekret anglisht, në Irak tha dhe në Shqipëri në vitet 50. Po, ata kanë pranuar, po ai nuk tha që ka qenë roli i Kim Filbit. Jo, ai s'e tha. Se përmend. Por te historia e Kim Filbit e kanë nxjerrë tjerë vetëm për ta vlerësuar. Tradhtia e madhe, te libri i famshëm, Tradhtia e madhe, Aty thotë që ai jepte informacione për për po sigurimin e shtetit. Shiko, ai ata kanë dhënë informacion, thashë nivelet që informacion që japin ata kanë qenë te niveli strategjik. Nuk ka qenë, unë nuk kanë qenë të detajuar. Sa, sapo ta thashë në kur zbri, kur do vinte avioni do zbriste në malet X ose në në zonën e X ose në malet e Korçës të Mokës, po pra, po në në Bizë ose në këto gjitha që do zbrisin, nuk jepte Kim Philby këto. Këto ishin informacione që merrte inteligjenca. E dyta, dhe ata ça metode përdorën? Përdorën ata njerëz me probleme, po, i detyruan të arratisen brenda vendit. Për shembull, Pal Mlyshin. Pal Mlyshi, historia e Pal Mlyshit. E din historinë e Pal Mlyshit. E kupton? Po përveç Pal Mlyshit ka pas shumë të tjerë. Janë bile, jo vetëm kaq, po në metodologjinë e asaj kohe janë Kishte shumë Pal Mlysh? Kishte shumë Pal, patjetër, po ka qenë kanë qenë grupe që janë dërguar një grup i tërë, edhe ka dalë në mal duke duke vazhduar si bandë. Wow. Që ta merrshin vesh gjithë tjetër që është kjo, po me lidhje që të besueshme gjitha. Po, po gjysma ishin oficerë të sigurimit. Ishin oficerë të sigurimit. Absolutisht po. Për kë bandë bëhet fjalë? Po ka pas ka qenë Arsim Aliko, kanë qenë një pjesë Arsim Aliko, Arsim Aliko, dhe Bobo Brati, dhe babai i kësaj loje, babai i kësaj që ka ideuar dhe që ka qenë një burrë i nderuar që unë për momentin Luan Pobrati. Po i çfarë Luan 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 Pobrati, ë se Luani ishte i biri, i biri. Asi, i Hekurani ka qenë Hekuran Pobrati. një nga këta që ka marrë pjesë, kurse në qendër ka qenë dikush tjetër që i i Mirë, roli i Hekuran Pobratit ka qenë i jashtëzakonshëm. Thash, ai këta kanë qenë ky grupi që u holl në arrati. A, në arrati. Pra kanë qenë 5-6 veta dhe pastaj u zgjeru, po, uh, kurse ky tjetri është nëse nuk më kujtohet për momentin, por më forta është që ky ky e, pas viteve 90 iku në Amerikë dhe mori strehim u bë shtetas amerikan. Wow. Dhe mas sa vitesh, këtë mund ta tregoj, ta konfirmon profesori Irakli Kuçallari që ka qenë po, një nga studiuesit më të mirë të shërbimit sekret, dhe, po. Dhe e, Irakli Kuçallari e takoi këtë përfaqësuesin e CIA-s me përfaqësuesin e të dy në njëjtën kohë. Ky kishte luftu kundër këtij, ky kundër këtij. Sa e bukur kjo. Dhe u takuan? Po, e organizoi një takim tresh. Takim? Një takim po, tresh. Sa fantastike kjo s'e di. E pa ka taku profesori. Çfarë thua pastaj? Po, a, pra e kupton si si kalon koha, ndryshojnë. Do të ish agjenti i sigurimit me ish agjentin e CIA-s, po, u takuan, ë? Takuan Ata që kishin luftuar me njëri tjetrin. Po që kishin pra nga 2-300 vetë njëri tjetrit. Ua, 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 sa e bukur. Ja harroj këtij se është burrë i nderuar edhe ka vdek tash. Ka vdek mosh, nga mosha 90 vjeç, diçka 90 sa vjeç. Mos e ke, mos e ke fjalën që u bë dhe skenaristi i filmit të të Pal Mlyshit? Jo, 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 nuk është ky kur të Okej, tani, ë pyetja tjetër lidhet me Mehmet Shehu, ishte poliagjent? Me dokumenta ishte, janë gjithë. Ishte? Po, ishte. Ah. Shiko, ishte ë Se unë po flas si studiues këtu, se ti je sigurisht. Do të bëjmë një, do do ta shohim edhe në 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 aspektin analitik. Mehmet Shehu ishte dikushi. Ishte nga një familje që ishte një familje dhe ishte luftëtar, mori pjesë në luftën e Spanjës. Ishte kishte arsimim këta persona, këta persona gjithmonë bëhen target për një shërbim që ka interesa në Shqipëri. I vetmi që fliste anglisht në qeveri, në po. pushtetin vetmi që siç u tha bëri edhe një program qeverisje social-demokracie. Po. Pra, po, dhe, dhe kjo ai tjetër gjë se si përfundoi, por por ideja ishte që domethënë në analizë, në këndvështrimin tim, ai i ka shërbyer absolutisht Shiko për të mbijetuar, për të mbijetuar, nuk Agjenti i cilit shërbimi? I CIA-s? Nuk nuk është vetëm historia e Mehmet Shehut, po ti hysh ti të lexosh në luftën e parë botërore midis dy luftave botërore, filan patriot, s'po përmend emra. Kanë dalë raportet e konsujve. Shkonte X-i jepte informacion. Sot është nga patriotët më të ashtu. Është, se meriton, ka dhënë Shqipërisë. E kam, e kam parasysh. Tjetër ka qenë një tjetër, shkonte, ai fliste kundër këtij, jepte ky ky konsulli bonte raporte, po merrte informacion nga ky. Po për Mehmetin, në konceptin e sotëm, po? këta këta ky patrioti X dhe ky ky patrioti Y e, e mund të quhen agjent të këtij shërbimi. Tani Mehmeti ka dokumenta thatë juve që ka qenë agjent i kujt? A ka qenë i disa shërbimeve. I disa, poliagjent. Po, por pra poliagjent. Që drejtë Shiko. Po po çfarë shërbimi, si çfarë shërbime? Ai ndenji 27 vjet. Shiko. Kryeministër. Shiko, ë Kadria Zbiut, Kadria Zbiut i kërkun llogari në fund pse ke pas këshilltar sovjetik ti këtu. Po ka qenë këshilltarët kanë qenë në të gjitha institucionet. Po, jo ti ke bashkëpunu me të dhe i ke dhënë rrjetin sekret. Se në faktikisht një pjesë e këtyre shqiptarëve që ishin informatorë, që shkoshin për studime në Bashkimin Sovjetik, këta ja kalonin shërbimit sovjetik, ja kalonin KGB-s. KGB-s ja kalonin rrjetin, që këta ta shfrytëzonin atje dhe kur të vijë kthehej ky të përdorë. Por kjo u quajt pastaj shkelje. Tani për për Mehmetin tani ka dokumenta për CIA-n? Po për tjetër? Për KGB-n ka? Shiko, për për CIA-n, për KGB-n mund të jenë shfrytëzuar këto, domethënë takimet që ky bënte, informacionet që jepte, ankimet që bënte ka ambasadori rus në atë kohë që u dëmtu. Po tjetër, vetëm këto dy shërbime apo dhe bëhet fjalë edhe për shërbimet perëndimore? Shërbimet edhe bëhet fjalë edhe për, domethënë për UDB-n. Edhe për UDB-n, ëh? Po, kështu bëhet fjalë. Tash unë s'kam pa dokumente, po unë po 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 them kështu në analizë logjike të këtyre informacioneve që kanë qarkulluar në atë kohë. Dhe pu, pu, pu. Po ça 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 megjithëse kaq ndenji 27 vjet e 3 muaj kryeministër, dhe s'kishte dëm më të madh. Po, e vran? Ka patur, apo vrau veten? Ka pasur versioni zyrtar është që vrau veten. Po. Unë nuk besoj asaj që njeri, nëse është e vërtetë ajo, po të lexosh, nëse është e vërtetë me me dy plumba nuk e vet, nuk e vret veten njeri, po ai thonë që është vrarë me një plumb. Tani, unë nuk unë e kam në librin tim 100 vrasje që ë Estref Iftari thotë me dorën e majtë kriminalisti dhe mjeku ligjor Fatos Arito thotë në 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 në, në dokumente se ka me dorën e djathtë. Po. Pra, pra unë nuk mund të nuk nuk duhet të të abuzoj me me pa patur pa i lexuar vet, pa unë thjesht duhet të bëj një analizë një analizë logjike. Dhe për ta Shiko, ka qenë herë në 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 strategjinë po e Serbisë. Ë, domethënë ë që në kohën kur ish kryeministër ishte Nikolla Pashiq, ka qenë një po. nga kryeministrat më i gjatë dhe ai e vlerësonte shumë raportet raportet me Shqipërinë dhe e kam përmendur edhe diku tjetër që ky çështjen shqiptare shqiptarët Shqipërinë e trajtonte si themër Akili të Serbisë, domethënë që mund ta dëmtojnë shumë këta. Dhe kishte një strategji për mënyrën se si do ta do të trajtoshin raportet me Shqipërinë. E para të, të ta bëjnë pjesë të Jugosllavisë, Në atë kohë dhe ai bëri luftë madhe për ta bërë, por nuk në atë kohë pavarësia e Shqipërisë ishte njohur edhe ndërkombëtarisht. Nuk mund ta bënte. E dyta, të vëmë njerëzit tanë në krye dhe luftojmë me për të vu me Esat Pashën, bëni ato marrëveshjet etj etj. Dhe e treta, që ka qenë më e gjata dhe ka qenë më e gjatë se sa vetë ai ka qenë që gjithmonë të përpiqemi ta mbajmë Shqipërinë dobët. Nëpërmjet njerëzve që të infiltrojmë do kemi. Kështu që teorikisht, absolutisht ata ishin të interesuar të kishin rrjet sekret. Tani këtu më ngacmove përsëri se mua m'del unë s'le njeri pa e pyetur këtë. Jo, pyet, s'ka problem. Jo, jo, këtë këtë që në 90 në 92-shin në parlamentin serb, madje Arbër Limaj më tha këtu që është nga ata që e ka dëgjuar vetë live atje, se kishte mundësi teknologjike, që Shesheli tha ku janë 20 milion dollarë që i kemi dhënë për destabilizimin e Shqipërisë dhe Milosheviçi u çua tha ja tha, shih si është katandis Shqipëria tha, kanë shkatërruar fabrika, uzina dhe dhe furrat e bukës. Këtë ma ka konfirmuar dhe Sali Berisha në në intervistë. Kjo e provon atë që thashë unë, po pra, synimi po pra, atyre ishte ti je i dobët, prandaj më ngacmove. Vazhdimisht i dobët. Tani ti ke ke domethënë e konfirmon dhe dhe ti këtë? Po absolutisht po. Janë përpjekur gjithmonë që ta mbajnë të dobët Shqipërinë. Po kaq shumë, kaq shumë agjentë. Po sepse kanë interes këtu në Shqipëri më? Po nuk ka nuk ka nevojë me pas shumë. Po ti kesh në pozicione kyçe, s'ke ç'do shumë. Do mjafton të kesh pak pak e saktë. Nuk, nuk të duhet ty një bari që është në kufi me Hasin. Në Kosovë. Apo se nuk bë punë, edhe ai bariu mund t'i bëj punë atij sepse mund të jetë ndër, ndërlidhësi, merr letrën këtu, pakon këtu e çon atje. Po po të bëj një pyetje të tillë unë ty, se po pyes njeriun kompetent që edhe edhe ke studiuar dhe ke dhe ke punuar, po veçanërisht më e rëndësishme është që Ke i ke studimet e tua nga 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 studimet. Ë ka Shqipëria shtetar, ka pasur Shqipëria shtetar që ka qenë pjesë e shërbimit të UDB-së dhe e ka dëmtuar këtë vend? Shiko, unë nuk kam lexuar dokumenta autentike që të thotë që të provohet kjo. Po janë akuzuar këtu shumë grupe janë akuzuar që kanë patur lidhje direkt ose indirekt. Po unë nuk mund ta konfirmoj. Në cilën periudhë? Po në periudhën e komunizmit. Po të flas për në periudhën grupet që janë ashtu gjithmonë ja kanë nxjerrë një lidhje me këtë, një lidhje me atë. Unë po them ka pas ka pas në nivele shumë të larta që ë kanë qenë domethënë, jo, jo me UDB-në e periudhës mas luftës, po ka qenë me, me UDB-në e para luftës, në thonjëza. Kanë patur lidhje... Po shtetarë të nivelit ministra? Mund të them edhe më lart. Kryeministër. Nuk po konfirmoj, po kanë patur dhe Se më lart se ministër kryeministër. Dhe dhe kanë patur dhe kanë kanë jetuar atje në kohën që i përndiqte Zogu. Janë kthy këtu, po atje kanë atje ka qenë nuk e di kush ka qenë, po Haxhi Lleshi ka qenë president. E, nuk e di kush ka qenë, po janë përdorur si metodologji, domethënë. E më lart se ministër po, s'ka vetëm kryeministër, ka dhe president. Pra kanë ka patur, por që por që shiko tash, për të mbijetuar në atë kohë edhe mund të kërkojë strehim në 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 Jugosllavi. Jugosllavi. Mund të kërkojë strehim. Do ju e konfirmoni këtë që Haxhi Lleshi ka qenë i UDB-s? Thash unë. E dëgjove që përmenda unë Haxhi Lleshin? Jo. E thash unë. Thatë ju, jo, thash më lart se ministër. Konfirmojeni ju. Jo, jo, më lart se ministër i bie kryeministër. Se Enver Hoxha dhe dhe një pjesë e këtyre kanë qenë një pjesë në në një nga këta kanë qenë, domethënë ka patur po ky po ky Pashiqi përdorte një shprehje. Kryeministri i Jugosllavisë. I Jugosllavisë, sepse ata Ahmet Zogun e rekrutuan. E rekrutuan? E rekrutuan shërbimet e tyre, kanë rekrutuar në moshë të re. Që ndonjë 6 muaj. Jo, në moshë të re. Ka qenë agjent i UDB-së? Absolutisht ka. Wow. Unë unë me Do jo, ka dokumente? Jo, jo, jo i UDB-së. Po i kujt? Bëhet fjalë për E se UDB-ja është më është më. Pra, e shërbimi sekret jugosllav. Ai ishte në një moshë fare të re, rreth 7-18 vjeç dhe zona e Matit ka qenë një zonë e pushtuar edhe nga serbët në atë kohë në ato po. invazionet midis dy luftërave botërore. Dhe ka qenë një i shërbimit të inteligjencës ushtarake që ishte një oficer i atashuar aty, një autor e ka nxjerrë edhe me emër kush ishte ai që e ka rekrutuar. Dhe e kanë rekrutuar pa u bë. Pa kalu në Pa patur karrierën po. ministër, po. ministër, kurse, ministër i brendshëm, kryeministër. Kurse, kurse ai tregoi se ai, ai tregoi burrëri, domethënë, ai ka ishte shumë pragmatist, pragmatist. Ai i përdori këta sa iu deshme për t'i përdor. Ndenji 6 muaj atje. Edhe ka një shprehje të fortë, po ky Pashiqi thotë, Zogun është kollaj ta rekrutosh, po është vështirë ta mbash. Ah, kryeministri i Jugosllavisë. Po. Nikola Pashiq. Po, kështu është shprehur. Si edhe një herë, edhe një herë? Është Ahmet Zogun? Po, ishte është vështirë ta rekrutosh, është e lehtë ta rekrutosh, është vështirë ta mbash, ta mbash. Dhe Zogu i bëri pra Zogu tash i quaj i rekrutuar, i parekrutuar, ai shërbeu një qëllim të caktuar, në fund fare dha kontributin në ndërtimin e shtetit shqiptar. Aty i tha mirupafshim, u lidh me italianët, italianët pastaj nuk e hangën këtë. Dhe po është shumë interesante sepse është një autor që i ka një një Diplomat në atë kohë i këtyre strukturave, strukturave të ish Jugosllavisë të para luftës dytë botërore. Tani një pyetje kam unë zoti zoti Shala, ore, si s'ka një, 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 një shqiptar të dënuar si pjesë e që është vënë në funksion të shërbimeve të huaja? Ka shumë. Mas të dhjetës? Mas 90-ës, jo. Po, shiko. Po mas të dhjetës them unë, se në atë kohë i bën Enveri... Mas 90 A tha Enveri ju sigurim se nuk keni gjetur asgjë, i ka gjetur partia? Mas 90-ës, nuk, ja, nuk është se nuk janë zbërthyer. Ore, s'ka një të dënuar. Nuk ja vlen me dënu. Jo, a e konfirmoni këtë? Po, po, nuk ja vlen. Do nuk ka një shqiptar i dënuar? Po, shiko, dënimi tash është 5 vjet. Kur raste kështu shkon pra se ka nuk është si ja, si, do të thënë Amerika është shiko mund të Amerika e dënoi me vdekje çiftin Rosenberg. E, po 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 ishte Amerika e luftës ftohtë, nuk është kanë ndryshuar gjërat tash është. E, dhe këtu ai mund të japi një informacion dhe është dhe dhe penalizohet thjesht për dhënie informacioni. Nuk them se nuk janë zbërthyer, këtë po janë zbërthyer. Absolutisht këtë po flas edhe nga kështu tha dhe zoti Berisha që këta këta këtë të Sheshelit Janë zbërthyer, tha këtu, tha, dhe madje janë dënuar, tha. Nuk e di për atë që ka thënë zoti Berisha, po po them do nga përvoja ime, nga me sa di unë, ja, janë zbërthyer dhe nuk kemi pas interes me çu nëpër burgje. Do të nuk është arrestuar askush, zoti. Të paktën në këndvështrimin tim unë nuk e nuk e di. Por rastet që unë kam Nuk është dënuar askush. Nuk është dënuar, por janë janë përdorur kundër atyre që deshën të na e fusin ne. Ah. Do të thënë, si shqiptar i dënuar nga shërbimet, i dënuar për shkak të lidhjeve me shërbimet e huaja dhe në dëm të të Shqipërisë. Dhe e fundit për këtë çështjen e sigurimit, ajo e Xhevdet Mustafës, mund ta quajmë tani të të zbardhur sepse ka disa kështu elemente aty që mund të, do të thënë, vazhdojnë të ketë variante dhe versione të ndryshme. Për çfarë për shembull? Për shembull, zoti Limaj tha që është përdor është përdorur, është bërë një skemë kundër Kadri Hazbiut nga Hekuran Isai, ministri i Brendshëm i asaj kohe, dhe gjithçka ishte e habitshme sepse nuk nuk ka të hedhur. Nga një shërbim i huaj njëri që të kalonte me tren do vinte, atë e tha të saktë ai. Me tren ai tha do vinte të vriste Enver Hoxhën tha. Ai që vjen për të vrarë Enver Hoxhën nuk vinte me tren tha. Kush ka ardhur me tren, fal? Xhevdet Mustafa. Erdhi me me varkë, pastaj me tren. Po, po, Xhevdet Mustafa, shiko, duhet të flasim realisht. Xhevdet Mustafa ishte një antikomunist. I bindur që donte të luftonte për përmbysjen e regjimit në Shqipëri. Të duhet t'i japim hakun atij. Dhe ai ishte gati të sakrifikonte edhe jetën e vet për ta për të arritur këtë qëllim. Po. Dhe ë ai ë shërbimi që e mbështeste, bëhet fjalë CIA. CIA, por bëhet fjalë edhe për shërbimet italiane. Po, edhe shërbimet italiane, sa i. Që mbështesin, krijuan grupin, unë pse ta thashë unë ty pastaj që sigurimi ka vepruar jashtë. Dhe në këtë grup u përfshi ju u përfshi dhe dikush që ishte pjesë e shërbimit pjesë e shërbimit ishte dërguar me detyra jashtë. Ishte dërguar në Zelandën e Re. Dhe u kriju grupi. U kriju grupi dhe synimi ishte sepse ata edhe duke mos e njohur shumë situatën në Shqipëri mendonin që është kollaj me ardhë me vra udhëheqësin ose me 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 bo dikë. E kupton? Dhe ata sigurimi e dinte unë unë në atë kohë po? kam qenë student, sa kisha shku në vit parë. Ishe student? Student. Dhe ne që ishim student e po? dishim që po pritet me ardhë një bandë. Ça thua? Po. Edhe ne që ishim student e dinim. Ua. Që po pritet Po qarkullonin fjalë, mo, e dinte gjysma miletit që po pritet me ardhë një bandë sepse lëvizshin forcat në zonën e Durrësit, në zonën e Lushnjës, pra di zona. Ua, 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 ua. Pra, ça sekreti kishte këtu tash? S'kisha asnjë sekret. jo, fakti që dini ju si studenta. Po, pra, si studenta, ë, pa pa pas, edhe mua më ka bërë shumë përshtypje kjo. Më vonë jam njoh, i kam studiuar gjithë. I ke lexuar dosjet? Absolutisht gjitha dosjet i kam studiuar, edhe në nivele studimore kam studiuar në këto, të paktën këto që kanë qenë në arkiv të Ministrisë së Brendshme kur po? unë vazhdoja dhe i kam studiuar dhe ata hapi parë, domethënë hapi parë ishte gabimi në zbritje. Në zbritje. Vendi. Vendi. Vendi ishte llogarit në Durrës ku ai kishte pikën e kontaktit ose më saktë ishte, ishte edhe një në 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 zonën e një hidrovor në zonën e Qerretit. Ka qenë dikur aty dhe ishte dikush nga kontakti që mund të priste, ata u çorientuan për jo busulla, jo kjo, jo, jo, ose mund të ishte sabotimi nga brenda dhe dulën në Divjak. Në Divjak. Në Divjak dihet që vranë shefin e zëvendës shefin e policisë, i cili kishte dalë bënte, kishte dalë me detyrë, normalisht kishte dalë në bregdetit, që nuk nuk përbën asnjë gjë, domethënë. Tjetër gjë që edhe ai këto informacion që i dija unë si student duhet t'i dinte edhe ai. Po pra, kur dihet ti student Tiranë, po ai pra, atje. Po pra, pra duhet duhet t'i dinte edhe që aty e gjithçka pastaj ata morën peng njanin, morën peng tjetrin, ë më të fortën e, e një një djalë nga fshati im. Po. Alamet djali, alamet kollosi ai, mundës, martohej atë ditë. Atë ditë. Atë ditë. Po pse ditë e diel ishte? Ë, po siç duket, ditë e diel do të ishte. Po? Ditë e diel do të po? qenë dhe do merrte nusen nga ajo zonë atje. Dhe Xhevdeti kishte kishte marr peng një atë policin që e mori me po? vete etj etj dhe kur arriti që do dilën rrugë i doli këtij përpara me taksi. Taksi, taksin me nuse. Po ky djalë shumë i fuqishëm dhe edhe edhe doli edhe siç ma shpjegon vet ky. Ta ka treguar ty? Po, po, po. po siç më thot, e, ky thot që e, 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 e bllokoi taksin dhe tha e, e, më duhet taksia, jam oficer sigurimit, e, sepse kanë vrarë Enver Hoxhën. Edhe tha ne ne shtangëm tha mori taksinë e iku. Unë me nuse ngela në këmbë. Ua, sa e bukur kjo, dhe. Paktën, po fatmirësisht ai, fatmirësisht ai nuk rezistoi. Nuk bëri, po se ç'mund të ndodhte? Mund ta kishte vrarë në vend. E kishte vrarë. Absolutisht po. Ah. Absolutisht po, mund ta kishte vrarë në vend. Atë edhe nusen ndoshta. Po nëse mbase me gratë s'merrej, mbase po të paktën këtë që rezistoi edhe mund edhe mund ta kishte vrarë. Ua. Sikur ka qenë 2 metra djalë. Ky ky domethënë nuk bëri asnjë rezistencë. Nuk i bëri sepse i tha që Po nusja ishte me vello aty. Po patjetër më taksia. Shko, ua, kishte marrë taksin. Po, po taksin më mori taksin e këtyre. Ua, ua, ua. E kupton. Pastaj ata i dihet, pastaj u çorganizu, shkoi uli, shkoi në u mbeti ka ajo shtëpia, mënyra se si u organizua atje, rrethimi, rrethimi etj etj, shkoi blindi që do ta shuante me gjithë shtëpi. Pra u dogj, u dogj ajo filmi aty dhe dhe ai ai që ë ë ai. Eksponenti që ishi infiltruar, po? Ai doli dëshmitar dhe mund të jetë edhe kjo, domethënë u përdor edhe si dëshmitar sepse siç thanë ata në atë kohë, unë këto nuk i kam të lexuar, po siç thanë që ai kërkoi.